Mirë se keni ardhur sërish në këto transmetime të njëpasnjëshme audiofonike nga World Vision. Në kushtet e një qëndrimi të detyruar në shtëpi dhe mbylljen e shkollave për të gjithë nxënësit, mësimi po bëhet online. Mes një server shqyrësisë që po hasin familjet shqiptare, një ndër çështjet më sfiduese që ngren prindërit në këtë periudhë është mësimi online. Jemi me Anila Sulstarovën sot për të kuptuar më shumë rolin e profesionistëve. Pra si ndihet sot një mësues, edukator, pedagog, kur duhet të shpjegojë online mësimin. Një shërbim që nuk e ka bërë kaq intensivisht më parë. Anila, ti je edhe një prej tyre apo jo? Po, dhe ishim të gjithë të papërgatitur me intensitetin dhe lodhjen që ka mësimi online. Ne qeniet njerëzore jemi të mësuara që të ndërveprojmë duke e parë tjetrin në sy, duke i ndjerë dhe kuptuar që nga lëvizjet, për shembull në auditore, nxënësit apo studentët si ndihen nëse tema i lodhi, për të bërë ndërhyrjet pedagogjike, për ta ngritur vëmendjen e auditorit aty ku duhet, ndërkohë që online është një proces shumë i vështirë sepse mëndërisht përpiqesh të jesh në një nivel me tjetrin, por fizikisht ky proces nuk ndodh. Fizikisht jemi shumë larg njëri tjetrit dhe kjo e bën shumë të lodhshme si proces. Shtoj edhe faktin që njohuritë për mësimin online të gjithë pedagogë dhe mësues, edukatorë i kishin personale, sepse deri para COVID-19 ishin si përmarrje ndërmarrje personale për të mësuar, pra nuk kishte le të themi një detyrim për të ditur dhe për të njohur. Dhe krejt papritur, të gjithë u ndeshëm me të mësuarin e platformave apo mënyrave që mund të kishim dëgjuar, mund të kishim eksploruar deri në një lloj niveli, por nuk i kishim brendësuar. Ndërkohë, ajo që ndodhi është që këto platforma u bën pjesa më e madhe e ditës, si për pedagogët, mësuesit, nxënësit, studentët, por edhe për njerëzit e tjerë që punojnë në organizata dhe struktura të tjera, platformat u bën mënyra e vetme e ndërveprimit njerëzor. Duket sikur na dha një dorë, na shpëtoi nga disa përgjegjësi, na ndihmoi të çonim përpara disa gjëra dhe kjo është e vërtetë, por konsumimi fizik është i jashtëzakonshëm sepse është lodhje dyfish. Të tjerë që e kanë vuajtur të qenit në shtëpi për shkak të koronavirusit janë prindrit. Janë gati 1.4 bilion fëmijë në botë që janë duke studiuar nga shtëpia. Shumë pak ishin bërë gati për mësimin online. Dhe prindrit apo kujdestarët kryesorë të këtyre 1.4 bilion fëmijëve shumë pak dinin se ç'ishte të bëje mësim nga shtëpia dhe u gjendën krejt papritur me faktin që në rolin e tyre si prindër shtohej edhe një përgjegjësi shumë e madhe, që është roli i tyre si mësues. Në kohën e Covidit, karantinimit, kjo përgjegjësi e re u pasua me një ankth shumë të madh dhe një lodhje shumë të madhe të prindërve dhe me shumë të drejtë. Dhe cilat janë ato ndjesitë dhe emocionet e prindrit mësues gjatë kësaj periudhe ku duhet të jetë edhe profesionist, edhe mësues? E para është mbilodhje, sepse duhet të kuptoj si mëson fëmia e tij, duhet të kuptoj programet mësimore, duhet të kuptoj psikologjinë e mësuesës, duhet të kuptoj qëllimin e Ministrisë së Arsimit për ndërtimin e një kurrikule të tillë, duhet të kuptoj se si ta ndihmoj fëmijën që t'i bëj detyrat, duhet të mësoj se si t'ja uploadoj gjërat që t'ja çoj mësuesve në kohë. Ndërkohë, sfidat personale janë që përveç gjithë këtij procesi shumë të komplikuar, prindërve ju duhet të përballen me punët e tyre online, të kujdesen për pjesën tjetër të familjes dhe të jenë të burgosur në shtëpi. Personalisht si prindër, mund të ndjejnë frikën e dështimit si personal që nuk janë në gjendje të ndihmojnë fëmijën e tyre të nxjerrë mësimet siç duhet, futet një lloj konkurrence sepse disa fëmijë të prindërve të tjerë apo të kolegëve të tyre po e përballojnë shumë mirë këtë mësimin nga shtëpia. Aktivizohet një frikë se si do shihet nga fëmia kur fëmia kupton që prindi nuk i di ca gjëra dhe mezi kupton disa gjëra. Ky kompleksitet emocionesh, frikrash dhe sfidash sigurisht që është shumë i vështirë të përballohet dhe jam shumë e bindur që prindrit kanë bërë më të mirën që kanë mundur, janë përpjekur maksimalisht dhe në fakt bravo që ja kanë dalë kaq sa ja kanë dalë. Por ata nuk janë mësuesit e fëmijës tyre. Dhe ka qenë një farë mënyrë pa drejtë ky rol që ata i kanë vënë vetes, apo që gjithë shoqëria apo fëmia apo familja kanë pritur që prindi të bëjë dhe mësuesin e fëmijës. Prindi është prindi i fëmijës. Prindi mëson se si udhëheq fëmijën se si të mësoj.
Po është okay që fëmijët të mos të bëjnë detyrat në kohë. Është okay që prindët mos të di gjëra dhe të shkojë të bëj Google në internet për të kuptuar ca gjëra. Ama është një moment shumë i mirë që prindit t'i mësoj fëmijës përgjegjësinë. Përse shërben shkolla? Shërben për të na zgjeruar njohurit, shërben për të na udhëhequr në marrjen e disa përgjegjësive dhe realizimin e atyre përgjegjësive në kohë, sepse kjo është jeta dhe kështu është ndërtuar shoqëria. Ka fate, ka norma, ka detyrime të cilat duhen bërë. Por frustrimi i prindërve, lodhja e prindërve në këtë proces si mësues gjithashtu të fëmijëve të tyre, jam e bindur që ka qenë një nga sfidat më të mëdha të karantinimit, por me mençuri besoj që ka qenë dhe një nga leksionet më të bukura të karantinimit. Sepse besoj që ka mësuar që të njohin pak më mirë fëmijën e tyre, si mëson fëmia e tyre, si e proceson informacionin, të kuptojnë nëse fëmia e tyre është lloji fëmijës që mëson vetëm, apo të kuptojnë nëse fëmia e tyre është lloji fëmijës që ka nevojë për tjetrin të mësojë. Që do të thotë mund ta ndihmojnë fëmijën në këtë rast të organizojnë takime në grup me 2-3 shokë dhe të lënë orarin e bërjes së detyrave në grupe me 2-3 fëmijë online. Nuk është e thënë që të jenë të 3 prindrit aty, mundet madje të kalojnë me rotacion përgjegjësinë, qoftë për lëndë të caktuara, sepse i nxëni nuk është një proces që ndodh nga libri në trurin e fëmijës. Është nga libri në kontekstin e klasës, që vjen dhe nga një burim tjetër që është mësuesi, që vjen dhe nga një pyetje që bën një fëmijë tjetër, që vjen nga një koment që bën një fëmijë tjetër. Para disa ditësh po dëgjoja një vajzë 7 vjeç që po shpjegonte një nga teoritë se çfarë është koronavirus, të cilën ja kishte thënë një shoqja e vet. Dhe ajo që i kishte thënë një shoqja e vet, moshatarja e vet, kishte zënë shumë herë më shumë vend nga ajo që i kishin thënë familjarët vajzës për koronavirusin, sepse fëmijët mësojnë shumë nga të ngjashmit, ju vjen më i lehtë informacioni nga shoku dhe nga shoqja, kështu që prindi ndërkohë mëson edhe se si mëson fëmia e tij. E mëson, e kupton, e pranon, e ndihmon. Kjo është pjesa që vërtet prindi duhet të bëjë më shumë se sa të përballet me sfidën që unë jam dhe mësuesi i fëmijës në këto momente. Nuk kanë qenë ditë të lehta në këtë drejtim, sepse ka dhe përgjegjësinë që mos fëmia i tij mbetet mbrapa krahasuar me të tjerët. Kjo nuk ka rëndësi, edhe nëse është kështu. Më e rëndësishme është që ti si prind ti jesh në krah të fëmijës tënd në procesin e të nxënit. Objektivat për të mësuar disa gjëra e sigurt është që do arrihen, në mos sot nesër. Nëse fëmia yt ka dëshirën për të nxënë, do e mësoj atë që ndoshta shokët e tij e dinë më përpara. World Vision punon me mësuesit e rreth 240 shkollave në të gjithë Shqipërinë. Por është një armatë e tërë mësuesish që sot po përballen me këtë situatë. Cilat janë disa praktika që ata mund të bëjnë për të ruajtur një balancë të shëndetshme mes aspektet të tyre emocional dhe profesional. Ky është një moment që të gjithë prindrit janë e bindur që mbas shumë vitesh kanë menduar me respekt dhe kanë kurajon të thonë që profesioni mësuesit është profesion i bukur por shumë i vështirë, sepse merri shumë i mirëqen roli mësuesit, përçmohej deri diku roli mësuesit, sikundër përçmohej shumë edhe lodhja e fëmijës, sepse jo rrallë herë dëgjojmë edhe sot tek kësaj dite prindër që i thon fëmijës që çfarë bëre në shkollë ti sikur punove arat. Të nxënit është procesi i lodhshëm. Dhe është i lodhshëm si për nxënësin, është i lodhshëm si dhe për mësuesin. Kështu që prindi të paktën është në këtë moment në jetë që e kupton që fëmia lodhet, prandaj edhe ndonjëherë, sidomos adoleshentët kur kthehen nga shkolla kanë nevojë të flenë dhe duhet të flenë, jo se kanë punuar arat, po sepse është lodhje tjetër nga ajo e punës në ara, të nxësh, të jetosh në një kontekst social dhe të rritesh në një mjedis të tillë. Për mësuesit mendoj që është momenti i tyre për të ftuar në fakt prindrit që të jenë pak më pjesëmarrës. Unë besoj që mbas kësaj situate shumë prindër do jenë shumë të ndërgjegjshëm, shumë të pasur dhe shumë më të qartë në atë që do i kërkojnë mësuesve, sepse të kanë njohur më mirë fëmijën e tyre, njohin më mirë sistemin arsimor dhe njohin më mirë vështirësitë që vetë mësuesët përballen. Unë nuk e di se si është jeta e mësuesve që ju punoni apo e mësuesve të tjerë, po shpresoj që të kenë mundësi që të mësojnë të delegojnë disa përgjegjësi, të kenë mësuar të jenë më ftues për komunitetin e prindërve, pa pasur frikë që do paragjykohen nga prindrit, të kenë pasur mundësi që dhe të qetësohen aq sa kanë mundur në këto rrethana dhe një gjë që ka ndodhur me pak dhunë, po ka ndodhur me të gjithë ne, është që të gjithë ne jemi pak më të aftë në përdorimin e teknologjisë, që do të thotë që
në shtator, kur të kthehen të gjithë nëpër shkolla dhe nëpër auditore, të gjithë do jemi më të pasuruar, më të ditur dhe do mësojmë që ta përdorim këtë vlerë në funksion të lehtësimit të proceseve të mësimdhënies dhe mësimnxënies. Anila, faleminderit edhe juve dëgjues që ishit me ne, ju ftojmë të na ndiqni përmes rrjeteve zyrtare të World Vision. Unë jam Vasilika Bargjo, dëgjohemi sërish herën tjetër e deri atëherë kujdesuni për vete dhe familjen tuaj. Mirë dëgjofshim.